suri kon 7 vjeç, kjo kon 3 vjeç. Me dhimbje e krenari kujton nipin e mbesën e tij që ju vran e masakruan 25 vite më parë në dyz të Podujevës. Kanë dhime nënën e vete, me bovën e vete, kanë qikën e ka pasën prej anë qika. Teksa bëri homazhe në varrezat e dëshmorëve në fshatin Dyz, kryeministri Kurti tha se plagët e krimeve serbe vazhdojnë të kullojnë, pasi urdhërdhënësit dhe ekzekutorët nuk u përballën asnjëherë me drejtësinë. Ne nuk duhet harrojmë që edhe lirinë që e gëzojmë, por edhe përgjegjësitë që i kemi në shtet i kanë rënjet tek gjaku i dëshmorëve që nuk shlyhet. Homazhe në nderim të dëshmorëve të kryeqytetit, kryeministri bëri paraditën e së enjtës edhe në lagjen Velania. Nderime të rënëve u bëri edhe kryetari i Prishtinës për Parim Rama. Ai tha se hapësira ku prehen dëshmorët do të transformohet në një vend siç ata e meritojnë. Tur në këto hapsina, tash vetëm kemi planifiku temat e referencës për me transformu këtë hapsin, për me transformu në një vend edhe më të mirë fillë, që me kriju kushtet që respektit të jetë maksimal për dëshmorët tonë, për herojt tonë, për gjithatë që kanë sakrifiku për vendin. Edhe kryetari i PDK-s, Memli Krasniqi, ka kujtuar dëshmorët e Prishtinës duke thënë se ideali dhe trashëgëmia e tyre na frymëzon t'i çmojmë e mbajmë lart vlerat për të cilat ata luftuan dhe u fliuan. Në këtë përvjetor, kryetari i AK-s, Ramush Haradinaj, tha se kjo histori e dhimbshme mbi popullin ton, akoma nuk e mori dënimin e merituar nga drejtësia. Masakra më e madhe e kryer nga forcat serbe mbi shqiptare gjatë luftës në komunën e Prishtinës ka ndodhur në fshatin Makoc, ku vran 115 civil, në mesin e të cilve shumë të moshuar e fëmijë.